Se po du me full, nuk kam pas qef me full, para kohë thisht kam dasht me kry këtë punë që të si e Latena mi o patrëgu juve, se si shka ndalë para juve me sha, kini me marrë vështë edhe ju ato të fanë fjallë ndryshme e të masakru live, kini mi pa vetë, dhe shpasha një të zëtë, di me thonë se kush ja ka derë në nënës teme një pikë lotë, se unë jetoj për familje, zishtë shka që a baj, e baj për familje teme. Kush ja ka derë në nënstajme një pik loti e jep me jetë teme e pasha jetë zëtë në qilë e pasha krytën i ti e herëzit vogël shto kur në merë një vesh që kam dekun falit Kozako allat të tjerë për du me përmen vesh Kozako i parë dhe jetë ajsi do filloje do i shikoni vetë me video vesh kur deson e nuk qaj njerëzën vesh tjerët vetë unë ato gjarë do i kry vetë let ha burgë, let qatë ha gjatë dush po